Dhe dasamirës të muzikës, mirë mbrëma, mirë se keni ardhur. Kemi kënaqësinë sonte të mblidhemi për të shijuar një program me repertorin e gjeniut të tangos Astor Piazzolla në 100 vjetorin e lindjes. Me trashëgiminë e tij prej më tepër se 1000 veprash, ai njihet si revolucionarizues i tangos tradicionale argentinase, duke miksuar atë me elementet e jazzit dhe të muzikës klasike, pagëzuar me emrin Nuevo Tango. Kritika e kohës në fakt nuk ishte aq pohuese me eksperimentet e tij, pasi e konsideronte tangon tradicionale të paprekshme, por fama që Piazzolla mori në vitet në vazhdim, në Evropë dhe në botë, bindi edhe më skeptikët. 100 vjet nga lindja, në një kufi të largët nga vend lindja e autorit, plot mirënjohje, muzikantët dhe solistët zgjedhin të naftojnë në këtë mbrëmje homazh për Astor Piazzollën, simbolin e tangos argentinase. Pjesa që çel programin quhet Fuga Misterioze. Është një pjesë instrumentale e marrë nga opereta Maria e Buenos Airesit, kompozuar nga Piazzolla në vitin 1968. Kjo luhet pikërisht në skenën e fundit të operetës, kur heroina e operës Maria lë rrethinat dhe vjen në zemër të Buenos Airesit. Pjesa e dytë në radhë, Adios Nonino, është pa dyshim një nga veprat më të suksesshme dhe më të famshme të Astor Piazzollës. Për arsye të melodisë së saj melankolike, Adios Nonino evokon një ndjenjë të fortë të nostalgjie, duke u kthyer në një simbol të diasporës argentinase. Do ta shijojmë të interpretuar nga solisti Elton Balla, një ish student i pedagogut të tij bullgar, Peter Marinov, një lëvrues i madh i repertorit të Astor Piazzollës. Dhe pjesa e tretë në radhë, Primavera Porteño, apo Pranvera e Buenos Airesit, e cila bën pjesë në katër stinët, cikël ky i Piazzollës, i cili e shkroi mes viteve 1965-70, pra për 5 vjet. Muzika e tangos për Astor Piazzollën është tepër e bukur për të kufizuar në salla gjysmë të errta të vallëzimit, ose thënë me fjalët e tij, tepër e egër për ta mbyllur në kafaz. Elton Balla, solist në filharmonik, zgjitha interpretoi për ne Primavera Portenjen, shoqëruar nga kamerata e harqeve të orkestrës simfonike, dëgjim të këndshëm.
Oblivion, një vepër e ndjesive të thella, do të thoshte Yo-Yo Ma, një nga performuesit e panumur të kësaj vepre të Astor Piazzolla-s. Ajo shkrua në vitin 1982 dhe 2 vjet më vonë u bë suksesi i kolonës zanore të filmit Henriku i 4 i regjizorit italian Marco Bellocchio. Nëse do të kërkonim origjinën e fjalës Oblivion, duke filluar me latinishten, do të gjenim atë në kuptimin e harresës. Ndo shta autori në bënd thirje, të lëshojmi në harrim në një loj inkosciencë totale, dhe këtë gjë do të bëjmë në interpretimin e qiftit të baletit Suada Heta dhe Evis Heta, shoqëruar nga kamerata e harqeve të orkestrës simfonike. Dhe në minutat përmbyllëse të mbrëmjes, do të vijojmë të jemi sërish të përfshirë në atmosferën pasionante të mbretit të tangos Astor Piazzolla, me pjesën Tango Ballet, dedikuar miku të ti, Ricardo Galliano, një bandoneist i njohur francez me origjin italiane. Le ta shijojmë edhe këtë mrekulli muzikore, nën interpretimin e kameratës së harqeve të Orkestrës Simfonike të Radiotelevizionit Shqiptar.
Thank you.